Nuk është hera e parë që kryetari i listës serbe Goran Rakić, njëherë është ministër për komunitete dhe kthim, që deklarohet kundër veprimeve të ekzekutivit kosovar. Të djelën ishte Rakić që paralajmëroi qeverinë e Kosovës për reciprocitet nëse nuk lejohet mbajtja e zgjedhjeve presidenciale të Serbisë. Një ministër me këtë qëndrim sipas opozitës duhet të shkarkohet. Besoj që një ministër i tillë do duhet shkarkohet. Pra, një ministër që bën deklarata kundrejt qeverisë së vendit të cilën e përfaqëson, normalisht nuk e ka pije, nuk e ka vendin në atë qeveri. Ndërkohë, Mimoza Kusari Lila, shefja e grupit parlamentar televizijës Vetëvendosje, e pyetur për deklaratat e ministrit serb, tha se reciprociteti nuk bëhet në kuadër të një shteti mes dy etnive. Kosova është shtet multietnik në përbërje të shumë etnive tjera, bashkë me etninë shumicë shqiptare, prandaj si koncept i tillë në kuadër të territorit të Republikës së Kosovës nuk mund të aplikohet dhe nuk ekziston. Në pamundësi për të votuar në referendumin e shtetit serb, siç kishin bërë rëndom për zgjedhje, në shenjë proteste qytetarët serb të mbështetur nga lista serbe improvisuan votimin në qendër të Mitrovicës së Veriut. Lideri listës serbe Goran Rakić paralajmëroi reciprocitet nëse nuk do të lejohet mbajtja e zgjedhjeve presidenciale të Serbisë në muajin prill, pas shëruar se për çfarë reciprociteti bëhet fjalë.